Flor. Mirëmëngjes, Flor. Mirëmëngjes edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit. E diskutuat goxha informacione e përmendet edhe datë lindjen e programit të mëngjesit, kështu që edhe nga unë urime për ju, koleg, dhe për të gjithë kolegë të tjerë të RTK-s, jo vetëm për ju në programin e mëngjesit mirë, po edhe për shikuesit, sepse e tha edhe Delfina që shpesh marrim komente, mesazhe, fotografi edhe nga shumë shikues bashkëdhëtar që na përcjellën edhe nisin ditën me një kafe të mëngjesit duke parë dhe emisionin e mëngjesit. Kështu që një përshëndetje shumë ngrohtë për të gjithë shikuesit kudo që janë. Po, sigurisht, Flor, faleminderit shumë për urimin edhe ty si pjesë e programit të mëngjesit, gjithashtu edhe këtë kolegëve që edhe sot janë pjesë e redaksisë edhe atyre që kanë qenë edhe redaksia e programit të mëngjesit, vërtet ka pasur një numër shumë të madh edhe të prezantuesve, edhe të gazetarëve, redaktorëve, producentëve që kanë kaluar përgjatë viteve brenda kësaj redaksie. Mirë, Flor, moti sot shumë i mirë apo jo? Edhe je në Tokbasha, në parkun e Tokbashës, edhe boll po t'lakmojmë. Po. Po, agran jemi të këparku i të këbashës. Sot kemi një mëtë shumë të mirë, temperaturat minimale do të levizin ndërmjet 4 e 7 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale 22 dheri në 25 gradë Celsius. Si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, temperatura maksimale me 25 gradë Celsius do të shënoj në Prizren dhe në Gjakov. Në kryeqytet, temperatura maksimale për ditën në sotme do të arrin në 24 gradë Celsius, temperaturën njëj do tjetë edhe në Pej, në Istog, Malishev dhe Mitrë Vic. Në Ferizaj dhe në Gjilan, temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 23 gradë Celsius, ndërsa 22 gradë Celsius do të shënoj temperatura maksimale në Dragash. Pra e kemi një motë shumë të mirë, mëngjesi pak i fresket me këto rezë dhe djeli, e tha që ne kemi gjithë pak hije këtë sepse ka shumë pemë të kë parku, mirë po gjatë ditë se kemi një motë shumë të ngrët. E thamë pra temperatura maksimale do të arrijë dhe në 25 gradë Celsius. A kemi edhe ngjarje për ditën e sotme të paralajmëruara, Flor? Po, Delfina, në orën 9, organizata të shoqërisë civile mbajnë konferencë për media me qëras lansohet peticioni për prekligjin për parandalimin e vetvrasjes në Kosovë. Ngjarja zhvillohet e kësheshi Zahir Pajaziti në Prishtinë. Në orën 10, Agjencia Statistikave të Kosovës organizon konferencë për media lidhur me ecurinë e punës gjatë javës së 4 në teren për regjistrimin e popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave në Kosovë. Në orën 11, matë mbledhja e kryesisë së kuvendit. Në orën 11, një ngjarje tjetër, ambasadori i SBA-s Jeffrey Hovenier do të administrojë betimin solemn të shërbimit për 10 vullnetar të rinj të korpusit të paqes në Kosovë pas përfundimit të trajnimit të 10 javor për gjuhë, kulturë dhe trajnim profesional. Marrin pjesë dhe drejtoresha e korpusit të paqes, Karolin Siganda, ministri i arsimit Arbrien Agafsi, kryetari i kamenicës Kadre Rahimaj. Në orën 12, ambasada e Holandës në Kosovë në bashkëpunim me Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës hapin ekspozitën për lirinë e medias. Ngjarja zhvillohet tek lapidariumi i Muzeut Kombëtar. Këto janë ngjarjet kryesore që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme.